Rëmë të në knashen bosë. Rëmë të në vëzinë, po që të mazarë se ndeshanë rëmë. Se ndeshanë vesh një rrë dhe kina rëmë që atyë, sa ma fuar as kina pinket bosë. A këtu zërë po të në Gjermoni, zërë me dhonë pa tjetë. I po të sa se ma fuar e rëmë jam. Ka kjo punë kështu, shikë shtojat. Aj ma shumë, aj po. Rrush, rrush. Aj, rrush, po të sikur në vaksh. Sikur në vaksh, po shërë rëpt. Në vaksh, po të. I shka ishin kontë mirë, si vetë orët. Orët rëpë për baklava, kur tje pa i rëmi të rëskina nevoj, ish. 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 Që vatë. Ha, huen. Një bosë këtu mazarë se ndeshan. Hua? Po shara bosë. Ja marrë kolaj ato veç. Kosh marrë aty veç për... Veç ku të vjesh bosë ka cara pra e keq aty e kina një kryzim. Edhe kur të vjesh bosë në centër që aty se mos ka bosë. Ju asë? Ata e në shë bosë a sa linë që t'i nja. A thonë e ka shkon për kratë zera linë. Që plici, halo. Rauta, që t'i nga t'u në shumë për të garë për ndoket. Një unën. Ku jema ku leo? I buk leo, një buk lejnë. Rëp të veqeli mali shkon qaj budala pove, për të qësh në mësëni. Budal, bas, shoqin, i bas, loj, loj, budalash. Budal i shkon veqë shkatsia jo, të ati në... Po, normal, po të... Normal, kur të kom groja, roni e maskoni një zepë, që unë në center të që unë i të bas, e ka kom posa u spukin e mos. Kur t'ja boj shavish dy herë, vip, vip, ka i tesioni, po shka e kon kafe. Kur shama e s'kjo shohë, si dhe ishin a kreshniki, a po, bac. Veq o këta ishin që shi kishin ljungë dhe makijatë, në goja, anë jam, veq kur i hekshin ljungë të këshyrë, kur shu dalë. I, bac, për zajtë rap koka që këtajnë. I, bac, shumë tajnë, qërë, qërë, Gjermani e birë. I bërë që një autoshkollë gjëhat. Unë e në marrë shatë gjithë patentë jara unë jam. Unë e po edhe ku alim jo grau pa pikë problemi. Pa sharëpt edhe pa nëllë që jo grauaj. Kur të marrë gjithë patentë që nua që në kushën. I një që në plaka Gjermonit që. Që ta është në lerë bëtës. Më në Kosovë, së fërti në mësu në lerë bëtës të e qitë. Në ma shumë i grauajmë lerë se sa në shpecin. Se pa benzin bëtësa. Gjore kja ku i ka shko në ideot, ku ka dalë me vlirë kështon me jazash. Gjore a qëndën. Një pas ka gjithë pini kla krajt ka ti e maj. Ku i gjithë e? Ate ma qëtash me hjetë s'ku ka bëtë. Sharëp, i gjevat, autoshkolla bëtë. Po që ti i me, që më fatë krajt të rrugë për i tena. Po shë zote, gjevat që rrimi bëtë i glëgjanës, ti djetë e punë. I glëgjanit, ba që të glëgjanit e kini kap shtetin, anis tash me ramushin. A ki pa kur po bët në televizor, jo është ka përfari qësh për kalari ati. Ku, ku, ba që, rama po thë mërë dhe ramushin. Kur po vjen deshan, krejt deshani, edhe rasimi dhe në me prind që rani jam. Ku, ha? O, rasim se rani, legjend e kina krejt. Rap që 5 mandate, ta shumë bo bashkimi ramusaj. Bashkime se që 5 mandate bura e rasimi. Po e ku të i mirë burë jarë? Ja, i mirë, po jo krajt blëgjanit mirë e në burë. Ku ka të kesh. Ska të kesh të jo heq, bas. Shë e bas që të të gardi. I janë. Maj pasër e deqani që këtë saku të dushki. Deqani është maj mirë shka po kje shërë të mravan. Se ti i stokit ti kësha maj mirë. Rëpë s'ka bas me të qana. Antarë jena. Muso kesh më gjevat, i bashka po i njërës.